Gjermani. Thash që janë kontekste tjera, kohore dhe paralelet nuk mund të tërhiqen, për shkak se janë raste të tjera. Thash kur është rrezikuar shtetësia e Kosovës, kur është rrezikuar që ndahet Kosova, kur është rrezikuar nga një gjykatë speciale që është jo e drejtë për Kosovën, kur kemi humbur 8200 hektarë, besoj që edhe shumë parti opozitare që sot ose kanë qeverisur, atëherë i kanë përkrah këto kauza dhe kanë qenë në protesta së bashku me neve. Mirë po, kanë ndryshuar rrethanat dhe unë besoj që mund të tërheqim një paralele për shkak se jemi në kotën njëjtë dhe çështja është krejt e ndryshme.